Serbia vazhdon përgatitjet e saj për luftë. Sipas të gjitha fakteve shqetësuese që mbri nga Kosova, çdo ditë më tepër po bëhet e qartë se Serbia dhe Jugosllavia do të shkelin të gjitha premtimet e bëra para grupit të kontaktit dhe komunitetit ndërkombëtar. Sot forcat ushtarake serbe të shoqëruar nga ato policore kanë nxjerrë nga kazermat jo vetëm tanke dhe autoblindat, por të gjitha llojet e armatimeve që ata posedojnë, duke përfshirë edhe aeroplanët. Të gjitha përforcimet ushtarake janë drejtuar në zonat më të nxehta të konfliktit, si në ato të kontrolluara nga ushtria shërbimtare e Kosovës, ashtu edhe në kufirin shtetëror me Shqipërinë. Ndërkohë që gjendja në Kosovë po afrohet luftës, reagimet e komunitetit ndërkombëtar kundër Jugosllavisë e presidentit Saj Milošević po ashpërsohen. Sot kundër Miloševićit janë shtuar presionet edhe të organizatave ushtarake. Pentagoni ka deklaruar se nëse presidenti jugosllav bën ndonjë marrëzi ushtarake në Kosovë, atëherë reagimi amerikan dhe i NATO-s ka për të qenë menjëhershëm. Komuniteti ndërkombëtar po e ndjek me shumë shqetësim përqendrimin e forcave ushtarake në Kosovë. Për situatën e rëndë në Kosovë ka reaguar edhe UÇK-ja. Zëdhënësi UÇK-s Jakub Krasniqi ka thënë sot se asçi kishte menduar se pavarësinë e Kosovës do ta fitonte në Rambuje. Situata post Rambuje çdo ditë më tepër po tregon se zgjedhjet diplomatike janë shumë larg, ndërsa lufta po tërheqet në Kosovë.